rikthehemi të nderuar shikues. Ja, shifëni si duket. Bukur. Vetë pak ta dekorojmë që këtë. Kjo e kërkon majonezin edhe limonin. Mundohemi pak jasini fëmijit për hir, ato fëmijit që nuk e hanë mishin për hir të majonezit, me siguri do ta marri një copë, do ta hanë. E vrem që këtë më të pjekurën, pak kolorit, që këtu do t'je, do t'i shtojmë pak majonez. Mundohemi t'i shpërndajmë bukur. Të marim edhe pak për langut. Që këtu do t'avejmë limonin. Pak dekorimonësh. Ju, zonja në përshpia. Pa tjetër ka një qorë si para haje e kësaj. Perfeto, atër mbushet organizmi, kërkom pak edhe langëshmëri, në basë asaj një kafe, bravo, në basë asaj me nga një erce kola, bëhet një iftar komplet. Ishte kjo receta jone ditës, shnicëll vienese. Për shnicën vienese duhet një mishi mirë, është i hollë, shkoni në përkasat, tash i bëjnë krejt bileje dhe i rehi nëse ka nevoj, juve ju mbetet në shpi, vetëm shkoni si mbas që këtyne udhëzimeve me siguri nuk mund t'ju dështoj. Të dëshiroj shëndet të mirë, shihemi në emisionin e radhës. Miru pafshim.